Nëse do i kthejmë e rajonit, hapja e bazës së Kuqovës, baza taktike e Kuqovës, baza e Natos, realisht do të aspikojmë qëfar është baza taktike në përdorim të kujtë është dhe si do të funksionoj. Realisht, baza taktike janë baza të përparuara të cilët vijen e eficiencë në kohë luftët këto baza ndërtohen dhe mbushen ose plëcohen në planin logjistik dhe në planin në shtarak në momentin e filim të një konflikti të afrimit të rezikut të transferohen dhe këthejen në baza operacionale. Sot ato janë në drejtim komandim të forso të tonë të armatosëra, dërsa nesër këptohet ka donë në varsi operative dhe operacionalit të natës. Gjithë do të thotë që në rast të një konflikti të mundshëm, hapje këse bazët që tërgonë, rëziku në Balkanin për endimor është, është evident. Pra kemi rëzik për, për, për të... Naturisht, ka dhe një shpreje të klasikve që thuat që revolucioni mbrot nga fitohat nga bajonetet e revolucionit, në të shkuptim, që në rrasë të ti përgatitës për luft, i bën, bën përgatitit e duora me armatime, me mundësione, me struktura, nëtërrisht ti e lërgon dhe e shmangë luftën. Dhe në rrasën konkret, afrimi i kësaj baze, gjdo të tëtë, është presion për Serbinë, është presion për, është mbrojtje për Kosovën. Pra është mbrojtje për Kosovën. Po, sepse e, pikrisht e, zhvendosja e kësaj baze në, në kuqov, hap mundësin për kriimin e, e shumë loj operacionëve nga këj pozicion. Por, kemi prasysh që e, pozita e Shqipëris e Shqipëris në rajon është qelësi qelësi i këti rajoni. Pra, kot nuk është tanë që Shqipëria është porta hyrëse ose porta ndarëse me disë dhe përëndimit. Pra, këtu nesër e, mund të kryohet shumë shpejt mund të zhvendosen, brenda 24 orët mund të zhvendosen e gjithë armatimi, e, e, e gjithë flota aerore, po duke qenë prezente gati baze logistike, armatimet, e, municionet, karborantet, asetet të tjera në bështeset të këti operacioni. Pra, në, nga kjo nga kjo bazë mund të ndërtohen dhe të drejtohen shumë, shumë, shumë operacionet të tjera të nevojshme për të jarë në ndimë rajonit për mbrojtë.